Votimi i raundit të dytë gjithmonë kërkon një aktivizëm plus. Për mua është një kënaqësi e veçantë, fakti që brenda dy javësh arrita që të mbaj, do me thënë, atë tempo pozitive të fushatës sime. Për arsye se mendoj që fushatat pozitive gjithmonë kanë se çka të bëjnë më të qartë votuesve. Ajo që është e rëndësishme për të gjithë ne është që edhe ky raund i zgjedhjeve të kaloj në mënyrë fair, demokratike, të qetë, me qëllim që fitoria të ketë kuptimin e vetë si rezultati një procesi demokratik zgjedhor, dhe normalisht është shumë e vlefshme që qytetarët si pas bindjeve të tyre të dalin dhe të thonë mendimin e tyre përse i përket asaj se kush do të thejqë 4 vitet e ardhshme me qytetin tonë.